Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë video të re. Sot, çuna, do lozim FC Mobile. Kemi shumë kohë që nuk bëjmë video, FC kam lozur. Dhe dje doli java tjetër, edhe 2 javë besoj se është në vente dhe do iki. Dhe kjo është ekipi im. Luis Diaz, Dembele është super super lojtar, Messi, Bruno Guimaraes, Karl, Makalele, Timber, King, Kobel, Saliba edhe Zemri. Tashi dhe për tashi kam 10.000 sharca, star shards, dhe do heq Saliban. Mos Salibas do dhe heqim Zemri dhe Timber. Edhe pastaj do heqim 118. Ok. Sot do lozim të Worst Game, play shumë shumë të play, tu Football Center që është The Worst Game Club Challenge. Bateria se garë se pak të bëjmë video. Dhe mos humbasim kohë të marrim Francën, që është super super ekip. Që ti bërë së eliminu kundër Spanjës, po let's mo. Dhe do të tregoj formacioni që kam vënë unë. Kjo është formacioni që kam vënë unë për të Francën. Desire Doué, Mbappé, Dembele, Olise, Kone, Rabiot, Teo Hernandez, Upamecano, Saliba, Kunde dhe Mike Maignan. Edhe shtypim play, confirm, dhe fshihemi në ndeshje. Dhe ja ku jemi në ndeshje, ky pas e marrë Portugalin, nuk ka marrë Francën. Dhe doja t'ju thoja, çuna, pas e kona. Doja t'ju thoja që në datë 5 gusht do keni një vlog me mua, një vlog, po jo me fytyrë. Nuk besoj ta bëj me fytyrë. Okej, do bëj një vlog se do qëm në orën 5 të mjezit, në orën 5, dhe do nisëm për në port, portin këtu në Itali, për të shkuar në Itali, në Shqipëri me tregat. Dhe Ruben Dias e pason ke Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo, ndalohet nga Upamecano, Mbappé, Dembele. Okej, Oliseja, Olise dhe u mbasim kohë topin. Dhe më shkruani poshtë komente kush ju pëlqen më shumë në Franca. Dembele me një goditje dhe çfarë pret Diogo Costa. Okej, të një cross këtu. Oliseja, është super lojtar Olise. Okej. Topi ke Dembele dhe foul. Okej. Të provojmë ja. Olise dhe nuk mund. Nuk e gjuhë keq shumë. Okej. Topi për Futre, Pablo Futre. Mbappé, një pasim ke Olise. Olise goditja traversa. Dhe traversa e parë e ndeshjes. Mos Dembele, një pasim ke Desire Doué, gol aty. Është super lojtar Desire Doué. Dhe do keni prap video, video tjetër do jetë me ekipin tim. Dhe mos harroni të bëni like, subscribe. Dhe këtë vlogu t'ju tregoj kur të shikur të nisim. Qysh do bëhet makina gati, që të fusim rroba, gjëra, ushqime për gati. Që kur të sosim këtë rageti dhe që kur të nisemi që të jemi në det, do bëj video. Dhe kur të arrim në Durrës, që është porti i Shqipërisë, besoj se njihni. Edhe pastaj shkojmë në shtëpi. Olise, goditja, Olise, gol! Lojtar, një në lojtarët më të mirë Francës. Super Olise. Ok, dole në lojë kundërshtare si për herë. Po nuk po e tregoj vizo, është shumë, është të mërzitë, o mërzitshme, dhe presa të bëjmë lojën të bëjmë një tjetër. Dhe çuna, tash sa e pash nuk pas ka dalë në loja. Ky. Nuk pas ka dalë në loja. Sigur. Dhe ja ku po luajm prap. Okej. E kap topi Kone dhe Upamecano e pason ke Dembele. Dhe nuk mundet, na falni për zhurmën, çuna, po janë kalamajt për jashtë lozën. Një, do më hanë kalamajt e vegjël. Se këtu në Itali ka shumë shqiptar. Uje, Olise një. Ul dritë të telefonit. Okay. Dhe Saliba aty ndalon Cristiano Ronaldo. Dhe pason ke Luis Figo. Dhe kam për pak sa dhe shtja pasum. Jo, e pasum. Ja, pasum. Gol. Hong. Nuk e hongëm. Dhe mos harroni të bëni like, subscribe. Okay. Qa priti mos, hajmë golin. Na Luis Figo që. Dhe mos harroni presiona të bëj vlogun. Okej. Dhe kap Olise topin. Olise. Olise përpara. Olise kundër Nuno Mendes, është shumë shumë i shpejt Nuno Mendes, Nuno Mendes. I shpejt Nuno Mendes, po Olise, edhe Olise është shumë shumë i fortë. Okej. Lucio përpara. Teo Hernandez nuk mundet dhe më shkruani në komente nëse shikoni këtë video. Nëse kap shumë viewsa, shqiptar i bin. Më shkruani poshtë në koment kush i final, final, na falni. Fiton, nuk flas dot sot. Kush e fiton finalen në tretë, që është vendi i tretë. Për mu, që unë i kam qef të dy, edhe Anglinë edhe Francën. Po këtë herë besoj se e fiton Anglia. Më pëlqen të dyja. Si Franca si Anglia. Dhe ja ku marrë ndeshje fitore për neve. Fiton 3-1 kundër Portugalisë. Oj. Dy asista në Rabiot. Okej. Dhe ja ku janë këtu sa sharset kam 10.535. Dhe dy të rrëshë se 100 do marrë. Jo, jo, të për të ishte unë. E shë bo, po boj jo këtu këtu. Një sekundë se bo në këtu. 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 CB ishte. Dhe të marrë Martinez, si kishe Martinez, 119 overall, e Argentinës. CB, jo sulmuesi. Ja, te këtu do marrë. Martinez bën 18.055. Është super mbrojtës, unë duhet ta marr dhe plus ka edhe këtë bonus që e merr topin shpejt. Okej. Ka komën 5 me 3. Dhe ja. A shumë lojtarë tjerë të mirë për të marrë të dhuratën këtu. Okej, të marrim 50.000 që këto coinsat. Dhe do përpiqem të marr ca rank up për të trajnu Kobelit, atë që full rank up-et. Për tash i kam 400 duke rank up. Ta shoh. Kam 492. Mungojnë aty ke 200, se sot i bëj unë ato, për qikës i bëj 500. Dhe këtu është edhe Bajrami, Jetim Bajrami. Dhe kjo është video për sot, çuna, shpresoj të ju pëlqyer, mos harroni të bëni like, subscribe dhe presim sa më shpejt të vi vlogu.